Shiko, ky s'ka fol Big Brother po atë. Ky nuk e shef, nuk e shef. Ne po bëjmë zhurmë. Ku shofu Big Brother? Nuk e shef, nuk e shef. Po është këtu më po ndodh Big Brother, ky lum Bilardo me mua, me ty. Jam rregull, apo po bëj gola. Unë jam i fokusuar ke loja. Si ja mbyllë kontratën Kristit? Tregoni sepse ti je i vjetër në punë me televizionin. Se ja, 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 ja biznesmeni, biznesmeni ka hallë kontratën. Ka hallë kontratën. Po sigurisht e bën për. Si ajo punë për para është bërë. Po. E, po, Dominik... Do të regosh, apo s'do të regosh? Nuk të regon gjithë, s'është i pa... Sa i pagoni në ditë? A i pagohet minimumi 1350 përfshirë dhe taksat gjithë në ditë. Në, ja. Në ditë. Në ditë. Normal, dhe, sa... Mer, a i pak të merë sa merë baba në orë. A, baba, ba, ba, ta si familje... Ore, juve jeni ngarë me Cristiano Ronaldo në duke. Ja, shkjo.